Vetro, mos e përmendni këtu se jeni dhe ju që fusni intriga me komente. Jeni ju të parët njerë, unë ri këtu po të shanë Kozaku, më thoni mua ju. Unë duke bërë muhabet për tjetër gjë, ju veni thonë Kozakut po të shanë mafia na familja, e kupton, edhe kjo ndodh. Prandaj lini më bëni më intriga çuna. Lëreni Kozakun në hall të vet, kam folë me Kozakun në telefon që parë dhe kena mbyll muhabetet, s'kena lidhje me njëri tjetrin, jena njifna valla, kena na 8 vjet. Kam humbë kontrollin e kam sharë valla. Edhe ai më ka sharë, kështu që jemi boll, e mbyllim këtu ça do vazhdojmë to. Do vritemi në TikTok t'ju bëhet qefi juve, a, se këtë doni ju, të shahem unë me Kozakun në familje, më qes drekdar, të qeshni ju. Kozak, ore. Edhe kështu, ore. Kam folë që parë unë, normale kam folë unë, vlla. Për kozë, një po legë, po gjë. Janë gjëra tjera, se më vdekshin të kur s'më ka kërkuar lekë Kozaku një gjë e parë. Ishim ngrinë koste dhe më tha mua, mafje, për ça lloj gjë të kesh nevojë, për shpi, për lek, më thuaj, më tha mua dhe je, po doja je burrit motrës time në Itali, kaq, e tërë muhabeti, ro. Po ju i thoni si don ju. Kur të kam kërku lekun, te pidhi motrës të Suadës më ke kërkuar, o Kozak. Se s'ke faj tjera. Suada motër shqirja. Kemi qenë ngrinë kos me Kozakun, o vlla, dhe më ka thënë Kozaku mua. O mafi, në qoftë se ke nevoj për leke, për shpi e për gjëra, më thuaj o zëmë të jap. Më bëri respektin, e kupton? Se më kishte ftuar. I thash o zëmë rrofsh, edhe e burrit motrës time në Itali, tha, sa do 2-3 mijë euro. Hej, këtu muhabeti. Kjo është e tëra. Pastaj del Suada thot, bën intriga Suada, o kupton për audiencë. E lini Kozakun në hall vetë, se s'kena lidhje me Kozakun një çfarë, e nuk do t'ju bëjmë shefin juve, pse ju këtë doni, të zihem unë me tërë TikTokun. Jo unë, po tërë me radhë, e të qeshni ju. Jo të tërë. Këta fëmijët ose ka dhe çuna tamam që na ndjekin. Na lini rehat, rop mos e përmendni më te live-i im, mos bëni intriga që veni t'i thoni. Unë duke bërë muhabet këtu, o Kozak po të shan mafia. Unë duke bërë muhabet këtu, mos vajti të më thoni, o mafia po të shan Kozaku, rop, nuk më shan Kozaku në TikTok. Kështu që mos bëni më intriga, ju lutem. Kaq. Për zotin e mos e bëna me një qaf ju me komente, o vlla. Unë kontrollin, ose kupton, shon, shef 1000 komente këtu, o mafi po të shan Kozaku, o dhe të ipën adrenalina dhe bup shan, o vlla. Se të tërve i ka ndodhur në njerëz që humbin kontrollin, nuk jam as i pari as i fundit. Kupton del Kozaku në anë tjetër pasaj shan. I lini këto muhabete me rap shpje. Bo, nuk do të flas më për Kozin një çfarë, o dan. Mos të flas më, vlla, mos ta mbaj më ngoj, se pastaj do veni të thoni ju të shau mafia, se unë e di kështu bën ju, doli mafia shau për ty të shau. Iko Bashkim qifsha motrën do lufti, jo Bashkim të zihemi ne të ham koka të qeshësh ti, a Bashkim të do ti jo, të vritemi ne me njëri tjetrin, për muhabet TikToku, a këtë dore, të vritemi ne në TikTok, e të qeshësh ti, te shpia. Të dali lajme, u vramë dy të, o, ja këta të thuash ti. Po nuk të japim atë, o, o skona. Morë. Gëzosh ti pasaj, o, o, o. Ne them bëjmë paqe, o vlla, se nuk është gjë e mirë, ore, kupton ti? Pse jo kam bërë gjë të mirë, unë që ja shava nënën Kozakut, ha? S'kam bërë gjë të mirë. Ose ai ka bërë gjë të mirë që më shajti, po jo, ose janë budallallë që kemi ne ça kemi me njëri tjetrin, Kozaku mund të jetë djali më i keq, okay? Po le të shaj Kozaku, unë çfarë faj ka nënë e Kozakut, o Dino. Çfarë ka mua nënë e Kozakut, o vlla, ose familja? Amano për zotin e madh, o Linda, ça këtë që bën nismoj? Rini me këto muhabete, mo bëni me intriga ju me komente, ju lutem. Rini jo të veni tani, kur t'hapi live i Kozaku, çau mafia, çau mafia. Unë nuk jam më këto intriga tuaja, bodrë. Ka ardhë Edi Rama te live-i. Po ka ardhë për paqe edhe Edi Rama, rëft. Edhe Edi Rama ka ardhë te live-i. Po, pra, më mirë ta lëm si muhabet, mos ta zgjasim më kot. Kaq. A çuna, rim bëjmë ndaj muhabet, ndaj shaka për qef se edhe jam stresuar o për zotin e madh, ju them drejtën, ro, s'më ka zënë gjumi tërë natën, o, kam qenë në stres, o, kam pirë vetëm cigar tërë natën, edhe sot në ankth. Duan sherta o zëma. Duan luftë, na lini o radu se stresoj veten e më thet tash, stresojnë familjarët tanë, kështu doni ju të stresohemi ne. Pastaj futem live këtu i mërzitur. O Nila, jo se më rrafja goca sot. Nuk merrna më me këto muhabete TikToku, është hera e parë dhe e fundit që mua më shikoni duke sharë një person në TikTok. Nuk shaj më në TikTok nga sot e tutje për zotin e madh. Jo njeri, po as ju me komentet nuk merrem më. E di ora, nuk merrem më fare. Nuk merrem hiç fare më për zotin e madh. Më mirë do rrim bëjmë një shaka, një muhabet, një gallat tu, se sa të merremi të zihemi nëpër TikTok. Si mos jam futur të zihem me njerëzit në TikTok, valla. Se nuk do ndaj tokat. Arab shtëpi nuk do ik, leni të muhabetin, ndryshojmë temë. Po, pra prishim terezin ton kot për asgjë. Qa po bëjmë? Thojna një llaf kryeministri se të paska hyrë live. O Edi Rama! Po na bëjna një koment o zemra, po ke respekt për mafien. Hajde të shohim mirë, po ke respekt bëj një koment. Edi Rama te live-i më vlla. Shi arab njerëzit e kanë ëndër të takojnë Edi Ramën, mua Edi Rama më rri te live-i, o dak. Respekt e thot Edi Rama, zoti të ruajt. Live Edi Rama. Bo, bo e solla unë, thot, Hanula. Bo, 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 ore. Urdhoni Edi Rama te live i mafias. Edhe unë tani duhet daj bëjmë negativ, ndjek dhe kryeministri, rob. Duhet jem çik me edukat, me shkollë. Se kur më kërkojnë ai takim Edi Rama, rob, si jeni o popull, thot Edi Rama. Mirë, o vlla, mirë. Imagjino të jetë vërtet. Edi Rama është, o vllaj. Për zotin e madh, për kokë të motrës. Edi Rama është. Me koka shteti çoni. A, më vjen keq tani atë. Ka hap adresë të re, rap. Po nuk e di njeri, mo i thoni njerëzve, rap. Te ka hap se më ndjek mua live, se i pëlqej si tip. Është fan page o Sebastian, jo ore zemra se ori, është origjinali. Po ti s'ke motër, thot njeri. Jo Tina, ma u harxho për zotin. Faleminderit. Po si jo s'kam motër, dy i kam, rap. Po s'kam thënë, po nuk kam, kam treguar që i kam motër, se delni dhe më shani në motër, ju pasaj, jo, kështu që s'kam. Ti s'ke motra mashtrus. O, jo, o Royal, gjë një sekond vllajnë, unë kam respekt për ty o zemra, gjithmonë kam pas respekt, kam përshëndetur në live dhe të përshëndes. Po ishe ato meme do po pate respekt për mua dhe Kozakun. Po na ndjek, me që na ndjek. Po nuk pate respekt, mos i ish pasaj o zemra. Qa do të them? Leri, ti e di vetë. Nga brenda o mafia. O Didi. Po pate respekt o zemra na ish ato. Po munde. Ore Lali. Na ish o zemra se nuk janë gjëra të mira, shikon dhe populli këto intrigat, gjërat, sherret tona, vlla mano. Rini o çuna mano, a ka mundësi ta mbyllim këtë muhabet? Do bëjmë ndonjë muhabet ama mo vlla, do rim, do bëjmë ndonjë shaka apo të iki për zotin. Pak jam jam dhe i mërzitur sot. E leni atë Kozakun në hall të vet, o kaq. O lum. Mos e përmendni më Kozakun te live im, ju lutem. Ju kërkoj një nder më të vogël. Po patën mundësi ta bëni, mos e përmendni më fare Kozakun te live im. Si për mirë, si për keq. Xuni frika thot njëri. Po vlla, më kapi frika. Bravo. As gjë, o vlla, as familjarë, ble se s'kan Faj familjar do. Tani rini jo mirë o çuna për zotin e madh. Lereni jo Kozakun në hall të vet, mos e përmendni fare atë live-in. Zero. Duan histori këta, duan material, o vlla. Hiç fare, o vlla, më përmendni më këtu. E lini në hall të vet ata. Ja, të ka shak Kozaku, thot njëri. E shikon, do intrigra. E, zot na fal, më vlla. Ma se të shan ty na i nditro, do zoti i madh. Pin Kozaku shef komentin tënd e të shan. Jo sosa. O mafi do na bësh në një tatuazh kur duash o bro të pres. Bajo pastrusi ku është? Bajo po më pastron banjon. Bajo banjo. Ka pastruar tërë dyqani sot, i ka ngel pjesa e banjos. Edhe po e lan me açe i më thet tash, po pastron banjon. Besoj në ora 11 futet live. Sa të mbaroj banjon edhe ka dhe aneksin andej. O vlla qa vendi e ke dyqani? Në Firenze. Live është. Pse është live bajo? O, që nga live qënë, jo, unë do ri çik me ju një. A ke frikë me shadi? Po, kam frikë, o zemra. Kam frikë se të ka bota. Pse ta bëj veten të shajem? Me vërtet jo, lumë se bëj shaka, do vi, o Artionil. Gjëri një sekondë, çuna. E kam parë rob që më ndjekin njerëz pozitiva këtu dhe kam shumë goca në live. Tani është gjë e mirë ta prish fjalorin? Nuk ja vlen ta prish fjalorin ose kam lëshuar na 2-3 herë pa duar, o vëlla. Dhe jam penduar për Zotin e madh. Kam goca që më ndjekin te live jo. Ore kur e kam parë veten ato memet që bën ju, po patët mundësi ish një meme një. Kur kam parë veten që kam sharë nëpër meme, më ka ardhë turp na vetja njerë. Ore turp na vetja, shikoja veten dhe më vinte turp, thosha s'jam unë, o vëlla. Se s'jam ai lloj çuni që shajo. Pavarësisht ndonjëherë se më bën ju të dal na vetja, arab. Dhe me komente, nuk duhet merre më fare, o, me ju negativat. Të merre me njerëzit pozitiva, se disa pozitiva kam te live-i, sa suport që më jepni çdo ditë. Pse të merre me negativat unë? Ka dy negativat e live-i, më mirë ishi, jo, vlla, bëj blok, e mbyll muhabetin dhe rri me pozitivat live. Të kapi frika, më kapi frika, o zemra ime, më kapi frika, rat. Gjoni një sekund. As një palë nuk duhet nënvlerësuar, as ai që mbledh kanaçe nuk duhet nënvlerësuar. Jam futur çik parë me Kozakun në kamerë, Kisha dhe një fratellon tim, edhe Kozaku ka krahë, më e shikoni ashtu pavarësisht se bën ai, është jemi degjeneruar ne në TikTok, kupton? Nuk na merr më njeri për seriozisht, po ka krahë aq të fort Kozaku, sa juve që s'ja u kap imagjinata. Edhe unë kam krah të fortë, zemra, Kozi e paq parë, po dhe Kozaku rob ka krah gangsterat e Shqipërisë për Zotin e madh. E bëri në thot njëri, jo, jo, se s'bëra gjë në brek, o ça bëra në brek, o. Ta bëra ty në gojë, o zemra. Nuk bëra gjë në brek, o. Shyqyr zotit, kam banjo këtu e tëra. Kam banjo këtu, po po erdhi puna për ta bërë, do ta bëj ty mu në gojë shurrën. Do të shurroj mu në gojë ty. A more vesh? O frika cako, moderatori, pastroni çik tarë. Gjoni një sekund. Ju mund të thoni ça të doni, jo, dhe ndërro tem. Po, më mi ndrojmë tem. Bëjmë në një muhabet tjetër. Dhe të flasin. Na trego si e latë. Asnjë lloj gjë nuk lam, o, çdo njeri në hall të vet, rapt. Të doni, jo, doni material, jo. Do të shikoj Bibilushin. Po jo, zemra, ti më vdes për zotin. Po shko si bëjnë këta? E bëre në brek, e bëre në brek. Po më vdekshin tërë jam 25 vjeç, deri më sot edhe kur kam qenë i vogël, o vlla me ça më thonë shpis, nuk kam shurrosur ndonjëherë. Si ca kromash që bënin shurrën në brek. Ça? Na kush, për ça do kem frikë? Për ça, unë jam në drejtën time, zemra, jam në punë time, në hall tim. Po flas këtu për në përgjithësi tani. Unë vi çdo ditë e puna, ore. Ore, juve se më shkruajti njëri më nis çik lokacioni, më tha, o edhe numri, para gjysore. Po më zemra, i thash, ta nis unë, ma jep ti numrin të të marr unë. Jo se ma nxjerr, më tha, jo s'ta nxjerr, i thash, o zemra. Ça ke? Ma nis lokacionin. Ai në Tiranë do t'i nisja unë lokacionin. Ça lokacioni do na mua, bisha? E gjen studion time, dy persona të pyesësh. Po ore mos keni nevojë të pyesni fare ore. Juve komentuesit gango. Nuk keni nevojë të pyesni, ju më pyesni mua se ju jap vetë lokacionin. No. Jo jap unë lokacionin. No. Për ça? Doni lokacion, po. Më shkruani në privat ju nis lokacionin e studios. Në studio më keni, jo, mëngjes drekë darkë. Jo, nis unë lokacionin, jo. Ça ka ndodhë më bro? O Chat GPT? Do të kërkoj ndihmë tyre, do të kërkoj një mendim, po jo tani pastaj. Rini më ju komentusit tërë të fort ju, tërë të fort ju komentusit, tërë të vrisni ju. Po rini në hallet tuaja, o shok shif një hallit tuaj, mos u merrni me problemet e mia tjetrit, tjetrit, tjetrit. Jeni interesi ju, shkoni një sekond ça bën mafia, ore. Unë shikoj na dera e brënda, bisha, na dera e shpisë e brënda, më plasi kari se ça bëhet jashta. Kokën të anë. Unë shikoj na dera e shpisë time e brënda dhe ju, ore. Shikoni na dera e shpisë tuaj e brënda, se u zu mafia, e se u vra mafia, ç'të plasi kari ty njerë, i ke gjërat e tua në terezi, hm? Ç'të duhet ty se u vra mafia? Mafia ka kërkuar, i ka shkruajtur bytha e hëngri, ç'të duhet ty jo? Këtë kemi ne shqiptarët, më vlla. Ç'ju duhet ju, më vlla, me hallet e mafias, po zihet mafia. Po mafia po i ka kërkuar të haj kokën, ore. Po kokën të hajo. Rio Mafia se do të vrasin. Por të vrasin tipa si ty. Jo, Rild, o Rild, një kam muhabetin tani po bëj muhabet, o prandaj nuk po të kthej, nuk po lexoj asnjë koment, o kupton? Asgjë s'kam o burra se. Ne merremi shqiptarët me hallet e tjetrit, o vlla, jo po filani, jo po fistëku. Ndro tempo thotë Edi Rama, po pra. Kemi kryeministrin live tani duhet të rrim çik serioz. O Ervis, mirëmbrëma, vlla. Kemi kryeministrin live Edi Ramën po na ndjek, po bëjmë kohë tani do filloj prapë. Nuk shaj mendi këto këtu e 1000 vjetër. As me komentusit nuk merrem më, as më the, as të thash. Do rri në hall tim, do jem pozitiv, bro. Se kështu më shkon të jem, mo, jo negativ të shaj, të dal na vetja. Nuk më duan njerëzit ashtu mua. Keni ndonjë pyetje o popull, thotë Edi Rama. Pyesni Edi Ramën për ndonjë gjë. Tani e keni së erdhi dhe Enver Hoxha. Është nipi me adresën e gjyshit. Përshëndetje o mafioz. O buf nate. Kemi Edi Ramën te live jo. O Giorgio, ça bën o zemra, je mirë. Sa kile ka shku kilja, nuk e di o zemra ime, nuk marr vesh nga kilet, rëpt. Po t'jetë për një tatuazh të them. Po me kile s'marr vesh se kam iden fare, vlla. O mafje të ruajt zoti, edhe ty o gjigant, zoti të ruajt. Ju ruajt zoti tërve, ore, juve që më ndiqni, ju pozitivat, edhe negativat o zoti i ruajt, o. Edhe negativat, rob, të tërë negativat që më shajnë te live një tëra. Lere mirë, s'merrem merrem me sharje më the tash do zihem këtu me ju. Ju atë punë keni, nuk fiton kundra jush, o vlla. E kam kuptuar që e vetmja gjë që ndodh me ju komentusit, Qi trurin. Lere o Arxhi, vari lesh të zemra. Atë muhabet. E vetmja gjë, me ju komentusit streson vetëm truri. Më mirë fiton jo me mua, dhe jeni më të fort. Lere, nuk ahem dot me ju, qa? Ahem dot kundra 800 vetave? Nuk ahesh dot. Edhe kështu që do me thënë fiton ju. Nuk fiton dot, vlla. Hajde, dhe kur ke 4 veta live edhe, co i mban. Po ku mbani ju 800 veta? Po ku mbani dot ju? Ju s'bani dot me muhabet, jo më. Po ik o vlla, më lini në hallet e mia, ropt. Po po më shani do ju bëj bllok, ropt. Po jo, ore zëma, po ku mbahen tani, të, të flasim realitetin, no. Filloj 20 veta me komente s'i përballoj dot më unë. O, po të heqin moderatorët, filloj 20 tjerë. Kështu që më mirë nuk merrem fare. Fitoni o zemra, është e kohë tani, të pranojmë realitetin. Jeni shumë dhe fitoni, jam tek pullo, ça do bëj? Do merrem me ju? Njëri të shan, heq tjetrin fillon tjetri. Del tjetri, vin uzeri, vin filani. U, po ça thua, nuk merrem më fare. Kështu që fitoni o zemra, jo veç me mua, po me tërë TikTokun fitoni ju. Juve që na ndiqni. Ju jeni të fituar, pse sa jemi dot me ju? Jeni gjithë ai popull o zemra. Respekt e 37. O private. Bajo është nga ana jote, po nuk ka lidhje nga është Bajo në ana ime apo në ana e Edi Ramës. S'ka lidhje nga është Bajo. Nuk do të kem njeri në krah, kupton. Ato që shtatat, ato që shtatat do ju tregoj, unë bëj muhabet i qifsha, bëjmë çik kështu ja, do janë nxjerrën që shtatat tani. Bëjmë naj muhabet su gallato, ore jo cuna tani, me cunat e kam, me topexhinjtë e mafies, jo po ven prishin lek kot, jo po hapin shishe në diskotek, edhe pastaj ven tap të pirë me gocën n'krevat, e i zë gjumi. Do ju jap një zgjidhje, o uzer, o vargjo, do t'jap një zgjidhje. E doni një zgjidhje, vetëm komentoni, po apo jo. Doni zgjidhje apo jo? Mos ju zëj më gjumi. Po, po, thot dhe Edi Rama, po ik o Edi Rama ti të shkërkon këtu ti. Po, thon tërë. Gjoni pak, më kontaktoni privat, jo se i shes unë, jo se merrem me tatuazhe. Po qoftë se ju çunave që ju zë gjumi e nuk ju ngrihet kur jeni tap të pirë, ka një zgjidhje ropt. Që shtata, çokollata janë pijen, gjysë ore para, Gjysë ore para dhe bëhe si kali pastaj. Gjysë ore, 30 minuta para, 8 orë vllai, je si kal, vetëm flak. E bërë s'ke më. Por i bëjmë muhabete TikTokur, jo bëjmë në shaka këtu, që na duhet ne. Bëhesh ose ndryshe amshor. Urdhoni. Mafia ka filluar të kohët e fundit, mi fiksoi një shok, ropt. Kot mi fiksoj. Jo reklam, jo ça reklame i ka bërë se i kam blerë te tjetri. I thash o vllai, si t'ja bëjmë, i thash o vlla. Do të shpartalloj njërën, i thash. Po ça mbas 2-3 vari lesht. Do na gjesh na një mënyrë, në qenë vllai mënyrë, tha vetëm prit deri këtu, tha se erdha. 5 minuta te makina miku, një ta bagazhin, një të sjell një nga këto. Oh, e shkoj kështu që shtata. Ça është kjo, thash, pijem, tha. Po kur ta pi? Gjysore para, okej. Okay. Lungomare, mafia, po kthesha nga plazhi, po ikja për shtëpi. Dhe u bëra gati. Pop! Sa po veja te shtëpia o drasë. U të shifsha motrën. Shife dhe Edi Rama i qesh. Drura! Mos, thashë. Që shtata ore zëbra. Tetor efekt, vllai. Bësh si kal, shife një kalin si është. Kështu që arrin një... Oh, s'më vet njeri se jam kon Ban në Vlorë që më kishe Po ti s'je fare nga Vlora zemra po iko Gucci Të me username Iko zemra ime Tetor tru Po po tetor vlla je për shpartallim pidhash Si matrapik Gjëni një sekundë, në qoftë se doni kafshim, si thot Flori, kafshim asfalti, më thet tash, mafia ka solucion për kafshim pidhash. Që shtata gold çokollatë. Gjysore para. Kafshim pidhash kjo. Jo po që shtata, jo po që teta. Që shtata me veten marsupio. Fap, do të ka palli mes rrugës. Gjysore para, vup. Ka lezet, robt. Edhe kam filluar i mbaj, po nuk po i përdor them drejtën tani. Nuk po i përdor them drejtën. Pije një tani, po jo më zemra s'do rri. Pije një tani. Nuk i kam përdorur tani në Itali, vlla, se po pres t'i përdor në vend tjetër. Po që i kam testuar, po. Duhen testuar, vlla. I testova, një herë, dy herë. Tani po pres t'i provoj prapë, po neve që na rrit trupa çokollata. O Casablanca, o fratello, a je mirë? Presim shansin. Një, por shansin e kam, o vlla, po nuk i kam testuar. Ku blien? Apo interesoj njerëzit, më kontakton privat, vlla. Mirë, vlla, si je ti, mirë për zotin. Filluan, ore, ka dhe të interesuar, më shkojnë nga 2-3 veta radhën e parë me tërmënd, o mafia ku i ke marrë ato o zemra. Mi ka blerë një shoko, më bleu një pako që shtata. Po nuk kanë efekte anësore, i çfare. Ore ku blien këtu në Itali, jo nuk ka, jo. Nuk ka në Itali në këto zemra. Po trego tash ku blien, po nuk e di jo. Se di për zotin e madh, ai shoku mi bleu, i dhash lekët mi bleu. A ka edhe në Kosovë, thot njëri. Si çuna dore. E sa interes pas kanë topexhinjtë e mafies, rot. Po me pi femra, ka dhe për femra, vllai. Do tregoj histori për femra. Kur i përdora në Vlorë to, kisha dhe një ato për femra, roz. E piu ajo. E piu vllai mbas gjysmë ore, vetëm pak. Det krevati, rot. Pak. Ja, motra në vlla. Ku pas ke qenë, tha. Pu, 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 pu. I thuaj atij shokut që do bëhet milioner shumë shpejt. Na bona i muhabet dhe për femra. Si kja are. Do muhabet për femra. Jo me ka që shtata për djem ka dhe për femra. Shumë e thjeshtë. Pse më pas ke ish follow në zemra. Po që në ty follow, vëllai? Kush je ti, s'njoh. Ka karapt. Po akoma si kam përdorur të dito. Çfarë është cigare? Çfarë është thot njëri cigare? Jo më zemra është shu, kur e ke diabetin të lartë pina kjo të ule diabeti. Më qive kockën. Vuaj nga diabeti, vllai, kam lindur me diabet. E më ka dhënë doktoresha që shtata. Kur të më ngrije diabeti të më ulet paktën e pi me këtë. O shata. E di o vllai, e di o kam qenë po se. E, më hidhni ca nga këto zëmrat një pikë, se ma plotësoni pak të të ma çoni 300. Kush ka mundësi të më hedhin ca nga këto? Është bajo. Po ça t'i bëjmë bajos ne, vlla, është bajo. Po si ndo ta. Respekte a bëja. Respekte çuna, respekte. La Casablanca. Jemi ignoranta çfarë është? Vlonjate. Po qa është më teta? Është për të Casa de Papel. Hëre, mund ata Aurorën, lojnë e fundit, ja mora për zotin e madh. Eagle. Lojën e fundit ja mora Aurorës, Allah. Ja mora, Allah, me çuna, drop me tope gjite mafje, so, tallen ju. Tallen ju apo jo? Ja mora, o zëmër, jo që ja mora, po. E fika. Ma keni nisur live-in o vlla, po kam frikë t'ju fus, o vlla, se po na shani këtu në TikTok, na njëri do bëjmë prap meme. Hyrë me nënë, pse është live? S'më del nëna mua live. I ka bllokuar ftesat nëna. Qa bone vlla? Po me mifa funksionon çokollata? Ore me qa duash, ore? Thuaj nënës do që shtata. Royal, po na kap na i meme të ajrit o zëmra. Jo kështu meme kodo për zotin e madh. I hodhi avionat Greca. Le avionat që s'mi hodhi Greca, po dhe u arrestuar. 90 kile, thot njëri. Qa emri pas ka vënë, rap. Ju jeni tipa legjendara. 90 kile, thot njëri. Si kalove? Sa bën ti, mirë je? Iq për zotin, muhabet me çunat, me gocat, u kënaqsha. Jo, unë tani po bëja muhabet për ty, o zemra. Qa muhabeti po bëje për mua, vlla? Se më pyesin shumë o vlla për ty, e kupton se më dhimbsesh, e ke parasysh, e, më pyesin shumë. I thash o vlla që ka pas faj mafia, o vlla. Po. Po qa të dhimbsën unë ty? O Eri, qa bën vlla? 37. Po bëj mua, po bëj muhabeti tu ça ndodhi njërën tjetër. Po ç'të duhet ty me hallet e njerëzve? Kurioz jam, ç'ta mbyth aty me hallet e tjerëve, ore? Po do kari, o. Hë? Ore ti, e di qa unë, gjë një sekundë do bëjo. Unë jam 25 vjeç, o vlla shikoj na dera e brenda. Se shivën bajo në byth, s'më plasi kari mua, ore. Më plasi kari mos e po shihet bajua në byth me Po kur gra. që jesh ti, kur që jesh ti në byth? Marr të plas- shembull, o marr shembull, jo se u qive me tërmëndi. Po ja, po kur që jesh ti në byth? Po ç'më duhet mua të shihet e bajua bythën e ti shia. Të qifsha, sorati. Mua do më bësh intrig ti ore, po s'do të bëj intriga vetë ore. Po ja, mo, ky, ky, ti nuk i intereson kur qihet vetë, kur qihet vetë në fakt, valla. Mafis do t'i bësh intriga ti mër pick djalë. Po ç'më duhet mua? O shiko na dera e brenda, lere mafjen. Mafjes i ëngri bytha, le ta kruaj. Ç'pun ke ti del, kush je ti or? Arjan Konomi del ti, do japësh mendimin ti, kush je or? Kush je or shok? Do dali ky do flasi për mua. Ç'të duhet ty or? O kari, nuk ma ha kari të dalë të flas për ty unë, ore, loqe. Po ç'të duhet o shok? Nuk ma ha kari fare të flas për ty unë. Bë Del ky prandaj ke audiencë, në kurrizin tim ke audiencë. Ka audiencë, ma audiencën e çova tani unë. Po ky or, opinionisti, Arjan Konomi, se kena dhe shok Arjan, jo, më djel, më ka follow e tëra. Të qiftë Arjani në byth ti. Ç'të duhet ty, mër? Të qiftë Arjani në byth. O djali keq, po ç'të duhet ty, mër shok? Dhe bythqira i by bythës, o vlla. Po ky, mër? Do dali ky do flasi për mafjen, e pyesin ata. Ore, po unë di çfarë i thon ata. Ore bajo, si ça e pyesin ata, piçk. E pyesin te komentet, ore bajo ça mendimi ke si u zun ata. Ky jep opinion, ky fillon, ky ata e dëgjojnë. Po vlla i thon ata, dëgjo çiko se jam unë në mendjen e, e bajos dhe të atyre. Po vlla i thon ata, ke drejt, po bajo kështu si thua ti. Djali i mirë mafia, po kot plekset. Po dëgjoj se di unë, ose kam parë live, se kam dëgjuar, po e imagjinoj se arri unë deri në imagjinatën e bajës, se unë jam psikologu këtyre robt. Pavarësisht se një që unë e lëshoj pa duar, po jam shumë i zgjuar. Kupton këtyre i punon truri 1.5%, mua më punon 1.8, jam më para këtyre budallenjve TikTokut unë. I thonë ata, po mo bajo kot, mafia është djalë i mirë pozitiv, po ngec kot. Po, i thot ky. Dhe unë kështu i kam thënë, ç'merresh me këta TikTokut o derëbardhë. Kështu i thot ky. Është fare, valla, nuk di të flasi për zotin, o burr, është.